Thumana ishte një nga zonat më të dëmtuara nga tërmeti nëntori të vitit 2019. Sot, 4 vite pas lëkundjeve me magnitud 6.4 ball që sollën 51 viktima, zona është rindërtuar. Jo vetëm pallatet të reja, por edhe ambiente sportive. Për kryeministrin Rama nuk bëhet fjalë vetëm për rindërtim. Vazhdojmë dhe do vazhdojmë me zgjerimin e infrastrukturës. Kemi sot në Shqipëri shumë palestra, s'kishim pothuajse fare, por duhen akoma dhe tani më është bërë norm që nuk ka shkolla të reja që ndërtohen pa pasur të gjitha mjediset sportive përfshirë palestrën e mbyllur. Përmes lëvizjes sportive synohet edhe zbulimi i talenteve. Është edhe baza e atë për të nxjerrë pastaj talentet nga vende ku nëse nuk e kanë mundësinë të stërviten, nuk mund të evidentohen. Megjithatë, ky gur i parë themeli është vënë. Në konferencën e zhvilluar u theksua se tashmë me ndryshimin e ligjit për bastet do të ketë edhe më shumë të ardhura që do t'i dedikohen sportit.